Një dit pas publikimit në media të lajmit lidhur me pretendimet e tre familjeve në komunën Bushat se u është ndërprer Maria Kempit, ka ardhur edhe së qarimi zyrtar nga Drejtoria e Shërbimit Social Shtetror. Drejtoresha Valbonatula ka detajuar si qëndron e vërteta ras pas rasti për familjet Groshiti, Jaku dhe Dodaj. Adrenalin Groshiti nuk është rasti par që është bërë publik uh, gjëndje tyre ekonomike, por dua t'ju them diçka që nuk duhet të ngatarohet pa aftësia me me pa aftësia me gjendjen e tyre ekonomike, sepse jo një familje e varfër domosdoshmërisht duhet të përfitoj, personat ose familjet duhet të përfitojnë në kampin. Kështu që ka një komision mjekologjor, është këmbëca hapi rajonal të Kempit e Prorit, i cili përcakton nëse një individ që është i smur, brenda ligjit duhet ta përfitojë apo jo. Ja. Vazhdim me rastin e, e dytë, Lize Dodaj në të vërtetë është komisionuar pranë KMCAP-it ton në Qershor dhe unë mund të them sot që është komisionuar e, jashtë rregullave tona, por unë do të bëj me dije që kemi patur probleme në pajisjen me dokumentacion të viteve të punës së këto individ të paftësisë tonë dhe kështu që kur tas sforca ka kontrolluar dosjen e Liza Dodi, Dodaj e cila vazhdon edhe sot të para, dë, të, të marr kemp, kemi evidentuar që ka shumë shumë vite pune. Dhe në këtë moment nuk themi që ky person nuk është i smur, por në këtë moment ajo duhet të largohet dhe të paraqitet te skema tjetër. Ndërsa për rastin e gaz për Jakut, i cili ishte jashtë zakonisht tronditës për ne të gjithë, është një fëmijë, është një fëmijë i cili një fëmijë paraplegjik, por në dosjen e tij që është kontrolluar mungonte dokumenti bazë i një dosje të një personi pa të paaft, mungon të fletë drejtimi për kemp. Ky person për dhe personat e tjerë të plëtsojnë dokumentacionin e duhur dhe administratorit duhet të pajis në moment të gjik të fletë drejtimi për kemp, sepse nuk mund të imaginoj që një person i cilë është para plegjik mos këtë pasu një dokument, një dokument të tjilë që në fillesat e ti që ka marrë kemp pra në institucionit tonë. E përëtur nëse në të tila raste, kur dosjet kam problematika apo mungesat të dokumentacioneve kërkohet marje masa shëndaj administratorve, tulla theksoj se veprimet të tila do tjenë të pashmangshme nëse situatat për sëriten. Ragimi drejtorisë e shërbimit social shtetror në shkodrë ka qenjë me një herëshëm për balë rasteve të publikuar në media, një pjeset të cilave nuk kam vonuar të marrin zgjidhje.